nuk japin një datë zgjedhjesh, por fushata elektorale duket se ka nisur në Partinë Demokratike. Pas mbledhjes me krye bashkiakët e djathtë dhe kryetarët e partisë në rrethe, krye demokrati Lulzim Basha thirri kryesinë dhe ish deputetët e grupit parlamentar. Zgjedhjet e 30 qershorit kanë ndryshuar disi fokusin e opozitës së bashkuar, që është përqendruar tashmë tek shqiptarët që bojkotuan procesin e votimit. Gjithë fokusi ynë do të vendoset tek prioritetet e vërtetat njerëzve, çlirimi nga mjerimi ekonomik dhe hapja rrugës për punësim dhe për mirëqenje për çdo shqiptar. Kjo vjen përmes reformave të thella politike, kjo vjen përmes zgjedhjeve të lira të ndeshme. Dhe për këtë betejë që ka nisur dhe që ka marrë mbështetjen e mbi 85% shqiptarëve me 30 qershor, do të vazhdoj deri në kurorëzimin e saj me fitoren e plot të çdo qytetari. Partia Demokratike ka nisur punën për të hedhur në letër alternativat e nxjerrjes së vendit nga kriza, që sipas Lulzim Bashës nuk vërtetohet vetëm nëpërmjet studimeve e sondazheve, por është e dukshme nga do që hedh syt nëpër Shqipëri. Njerëzit nuk kanë lek për të bler bukën e gojës. Nuk kam para për të bërë bukën e gojës. 31% e familjeve nuk mbyllin dot shpenzimet e ushqimit. Nuk mbyllin dot shpenzimet e bukës mujore. Ky është prioritet i vërtet dhe absolut i vendit. Të palëkundur mbeten në formën e zgjidhjes së krizës politike. Demokratët vazhdojnë të përjashtojnë arritjen e ndonjë marrëveshje me kryeministrin Edi Rama. E njëherë shkëmbullin se ata që kanë vjedhur votat nuk do t'i shpëtojnë dëshkimit. Fund pa ndëshkueshmërisë politikanëve të kapur duke vjedhur votat, ndëshkim këtij regjimi që nuk i rezistoi dot tundimit për të vjedhur edhe veten e vet, kur vet kandidonte, vet votonte, vet numëronte, vet tabulonte dhe vet shpallte rezultatet dhe kthimit sovranitetit të qytetarëve. Aksioni politik do të vazhdojë duke mos përjashtuar as protestat. Siç ka vazhduar do të vazhdojë. Siç ka vazhduar, do të vazhdoj. Lulzim Basha deklaron në emër të opozitës së bashkuar se për t'i kthyer njerëzve të drejtën e vendimarrjes janë të gatshëm të bëjnë çdo sakrificë dhe çdo betejë, me çdo formë dhe me çdo mjet të mundshëm.